Dhim të shtetit. Ma ke shkel kamën e të njeri. Erë me dresh një, hisu se ma ke shkel. Hiqe komen. Ma thajti kamën. Urime, këto të gjade si keni maru. Shqipatje. Zert, përshëndetje. Mos më fal, e tërk. Ta heq këjt shpat. Qëtëso, Gjergj, mirë se erdhe. Shing! Po ja jap që të pa unë. Hajde, Zert, ju duhet të jeni do t'ika. Dhe dika më skoft. Mu po vjen shumë mirë që po e kemi mundësin me bashkë bisedu me juve edhe me ju pas këtu mësafir. Shile gajen e tërk. O, si jam turkone. Dhe me thonë, ti mundesh me këthy Gjergjin me Doniken, Pa tjetër. po zoni vjen pak ma vonë. Po. Zert, jo Donikës. Donika është real time. Po. Interesant. Atëre, zoti Batire ka këtë pajisjen në cila mundet me na kthy në kohë, mundet me na kthy personalitete, personazhe të rëndësishme të historisë sonë kombëtare, kështu që sonte në këtë natë speciale. Në këtë natë speciale është nata e fundit e vitit 2025, e kemi pashtu një mësafir special, 2 mësafir në këtë rast. Ata trusi. Po, lirisht. Urna, s'kena për ty. Dhim të shtetit. Ma ke shkel kamën e të njeri. Erë me dresh një, hisu se ma ke shkel. Hiqe komen. Ma thajti kamën. Urime, këto të gjade si keni maru. Shqipatje. Zert, përshëndetje. Mos më fal, e tërk. Ta heq këjt shpat. Qëtëso, Gjergj, mirë se erdhe. Shing! Ja edha dhe unë siprit. Djel, si del në të malet e Shqipnijet. Nuk e dija ditë që djeli ka, po thot që djeli që lindë në Shqipëri, por ndryshe djeli është të zbuluar në Shqipëri. Po ja jap që të pa unë. Hajde, Zert, ju duhet të jeni do t'ika. Dhe dika më skoft. Mu po vjen shumë mirë që po e kemi mundësin me bashkë bisedu me juve edhe me ju pas këtu mësafir. Shile gajen e tërk. O, si jam turkone. Të lutëm ki kujdes se i fletë sepse... Nuk jam turk. Ta heq këjt shpat. Zert, Se, për shka? Mbyle për pik qefit. për pikë qefit, po thot. Zert. Apo një është me agimin, apo? Po ta Zert, të gjop. Fol agim. Apo një është me agimin, apo? Pa tjetër, se po. Nuk është turk. Nuk është turk. është një djalosh relativisht i ri nga Mitrovica. Nga Vllahia, për ndryshe. Më fal. Po thot më fal. Po e një, e kuptoj.